لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit mëshiruesit, falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësi dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahun Xhella Xhelaluhu lutemi duke thënë: O Allah, O Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë xhenetin, sa të jemi gjallë, Zot na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhehenemit, sa të jemi gjallë, Zot, na mundso që të ruajmi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhehenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu Xhella Xhelaluhu, i lutem që na dhuroj sa të jemi në jetë në kësaj bote mirësi dhe begati, iman dhe besim. Allahu Xhella Xhelaluhu, i lutem që të na forcojë imanin dhe besimin. Allahu, i lutem, na rregulloj punët e botës tjetër. Allahu Xhella Xhelaluhu, i lutem, na rregulloj punët e kësaj bote. Allahu të i lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të nështohen se vape dhe të mirat. Allahu Xhella Xhelaluhu, i lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që të nëndërpriten bashkë me vdekin dhe mëkatët dhe gjunahat. I lutëm Zotin Xhella Xhelaluhu që të jemi në sonte për aty në njerëzë për cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulën në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmend Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësof zemrat e shpirtrat, do të rrethohen nga melajket e Zotit, lut Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit, e Allahu do t'i përmend atij ku është ai, lut Zotin që të jemi ne për këtyn e njerëzve të gjithë pa përjashtim. Pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "E kur këta njerëz çohen nga këto tubime dhe takime, dikush tret nga qielli dhe thotë: Çohuni se Zoti u ka fal gjunahet, gjithat këqija që keni pas u ka kthyn se vape." Lut Zotin e madh që të jemi ne për këtyre njerëzve të gjithë, pa përjashtim. Amin. Feja e Zotit Xhella Xhelaluhu, Islami, feja e vërtet që Zotit zbriti në përmjet të gjithë pejgamberve të ti, feja e vërtet cilën e predikuan të gjithë pejgamberve të Zotit, pavarësisht se profeti i fundit që ishte në zinxhirin profetik dhe në vargun e pejgamberve ishte Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, faktikisht nuk solli diçka të re. Kul, ma kuntu bid'an min ar-rusul, thuaj, unë nuk kam sjell diçka të sajuar ose të shpikur nga ajo që kanë sjell profetët për para meje. Për këtë arsye dhe pejgamberi sa sem thot, el enbiya'u ikhwatun, dinuhum wahid, wa ummahatuhum shatta. Profetët janë vlezër, kanë ardhur me një fe dhe me një besim, pavarësisht se kanë lindur nga nëna të ndryshme. Qëllimi, pavarësisht se kanë lindur nga nëna të ndryshme, është pra pavarësisht se ligjet mund të kenë ndryshuar, mund të kenë ndryshuar nga profetin profet, nga pejgamberin pejgamber, po faktikisht feja ka qenë një. Që do të thotë, shtyllat e besimit, shtyllat e islamit, adhurimet kryesore, mëkatet e mëdha, gjunahet e rëndësishme, të gjitha kanë qenë një tek gjithë pejgamberët. Pastaj pse ka ndryshuar një ligj, pse ka ndryshuar diçka nga tradita, normalisht kjo ka qenë pastaj në përshtatje kohës, situatave dhe të rrethanave. Po në esencë, në parim, të gjithë pejgamberët kanë ardhur me një qëllim, me një fe. Dhe normalisht nëse duam një fjali të shkurtër, themi kush ka qenë feja me të cilën erdhën pejgamberët e Zotit, ne mund ta shkurtojmë gjithë misionin e profetëve me dy gjëra. Një, të dihet se si adhurohet Zoti, Xhella Xhelaluhu, si arrihet adhurimi i Zotit, ky ka qenë misioni i parë. Pra, ti njohin njerëzit me Zotin e tjere, dhe ti njohin se si adhurohet Zotit,
Dhe e dyta ka qenë përmirësimi dhe përsosja e njeriu. Për këtë arsye dhe Allahu Xhel Xhelalu kur flet për pejgamberët në përgjithësi ose kur flet për profetin e fundit Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, thotë se qëllimi i ardhes tij në tokë kush ka qenë? Yetlu aleikum ayatihi, për t'ju lexuar juve ajetet, argumentet, fjalët e Zotit. Wa yuzekkikum, dhe për t'ju pastruar, për t'ju dlirësuar. Wa yuzekkikum, për t'ju pastruar, për t'ju dlirësuar. Wa yuallimukumul kitaba wal hikma, për t'ju mësuar ligjet dhe traditën. Për ky është qëllimi i profetit, ky është qëllimi i pejgamberëve. Zoti për këtë punë i ka sjell pejgamberët. Për këtë arsye edhe njeriu sa më mirë të jetë në adhurimin e Zotit dhe sa më i dlirësuar dhe i pastër të jetë, aq më shumë do të thotë se ka çuar në vend qëllimin, misionin e pejgamberëve të Zotit. Sepse në fakt faktikisht, domethënë, këto janë dy gjëra që duhet ecin paralelisht. Përkushtimin ndaj Zotit dhe dlirësia dhe pastrimi i vetvetes ose pastrimi i shpirtit. Ashtu siç besimtari duhet punojë për të parën që ti jetë sa më i përkushtuar ndaj Zotit, sa më shumë adhurues i Allahut xhallahu xhelalu etj etj, duhet punoj shumë edhe për të dytën, që feja dhe adhurimi i tij mos të jetë thjesht një rit i jashtëm që thjesht rregullon konstruktin e jashtëm të paraqitjes njeriu. Po feja dhe besimi duhet që krahas të jashtmes të rregullojë dhe të brendshmen e njeriu, atë që quhet e padukshme për syt e të tjerëve. Atë që quhet e paletëdhushme për syt e të tjerëve. E pejgamberët e Zotit kanë punuar në të dy spektrat. Kanë punuar në të dukshmen e njeriu që të jetë konform normave dhe rregullave të caktuara, por kanë punuar edhe për të padukshmen, që njeriu të lumturohet, që njeriu të jetojë një jetë mirë. Që njeriu të jetë mirë me Zotin e tij dhe të jetë mirë me njerëzit. Kjo quhet, ose kjo në Islam njihet me emrin e shkencës së tezgjes, që do thot dlirësim dhe pastrim. Dhe normalisht, këtë dlirësim dhe pastrim nuk vjen në moment, nuk arrihet në qast, po është një procedur e gjatë, të cilën besimtari, ose besimtari duhet të ndjek, në mënyrë që të arri këtë gjë. Dhe normalisht që, nëse besimtari do të përmbahet normave të adhurimit, si që kemi përmend për namazin, për agjërimin e tjere e tjere, normalisht që këto ndikojnë shumë në pastrimin, dhe vetëdijësimin dhe dlirësimin e të brendshmes, shpirtit. Dhe ne pikërisht jemi në këto mësime, po trajtojmë se cilat janë shkaqet që çojnë në pastrimin e zemrës, shpirtit dhe pastrimit të vetëdijes brendshme të besimtarit. Normalisht sot do të ndalemi në një moment shumë interesant që ka të bëjë me ndërprerjen dhe bllokimin e të gjithë rrugëve që çojnë në dorëzimin e pushtetit. Njeriu udhëhiqet nga një pushtet i brendshëm. Ky pushtet i tij i brendshëm është arsyeja njerëzore, e cila ka një vend qëndrim, është vendosur diku. Dhe vend qëndrimi i arsyes është zemra e tij. Kjo është kështjella ku njeriu në të brendshmen e tij operon, arsyeja në zemrën e tij. Kështu që zemra e njeriu është gjëja më e rëndësishme për cilën njeriu duhet të ketë kujdes. Duhet të ketë kujdes si nga ana fizike, por duhet të ketë kujdes shumë dhe nga ana shpirtërore. Ashtu siç zemra është prej organeve më të rëndësishme dhe të qëndrueshme për një jetë shëndetshme, që ndikon mirë në mirë funksionimin e trupit njeriu dhe anës fizike të tij, edhe nga ana e fesë dhe besimit, zemra është e qëndrueshme për të pasur një fe të mirë, për të pasur një besim të mirë, për të pasur një përkushtim të mirë ndaj Zotit Xhellal Xhelalu. Mirë, por kjo kështjellë që quhet zemër dhe të tregosh kujdes ndaj saj është punë e madhe, ka nevojë për xhihad, ka nevojë për luftë. Sepse rreth kësaj kështjelle vazhdimisht vendosen her mas here, vendosen kampingje armiq, të cilat mundohen her mas here ta thyejnë këtë kështjellë dhe të marrin pushtetin mbi njeriu.
Dhe nuk ka dyshimsar miku më rrezikshëm që i ka noset pushtetit të arsyes në zemrën e njerëzit është djalli i mallkuar, shejtani i mallkuar. Atë nuk mund të flasim për lirësim, nuk mund të flasim për pastrim, nëse ne nuk i bllokojmë rrugët djallit mallkuar, shejtanit, drejtësit, që mos të marrë pushtetin mbi zemrën tonë. Për këtë arsye, bllokimi i gjitha rrugëve që mund të çojnë në pushtetin e tij mbi njeriu është shkak për pastrimin e zemrës. Sepse nëse ne do t'ja lejmë dyert hap, nëse ne do t'ja hapim portat, ai merr pushtetin dhe pastaj nuk shem më një njeri që ecën mbi sipërfaqen e tokës, po një dreq dhe një shejtan, thjesht ka fytyrë njeriu, thjesht ka sy njeriu, thjesht ka hund njeriu, po faktikisht është një dreq që ecën mbi sipërfaqen e tokës. Dhe ky dreq i njeri është më i keq se dreq i shejtan, se dreq i xhin. Pse? Sa i kur thush e udhu billahi minash shejtanir rajim, e ky thuaj e udhu billahi minash shejtanir rajim dhe dorën qafë, qesh. Dhe gjithë këto probleme që ka sot bota, shoqëria jonë këtu, se mos kur themi bota, kujtojmë se në Shqipëri janë shumë mirë punët. Këtu e kudo me fjalë, është se pikërisht shejtani, ka marrë pushtetin në zemrat e njerëzve. Dhe ti faktikisht shef njerëz që ecën mbi sipërfaqen e tokës, po faktikisht bëjnë rolin e dreqit. Dhe argumentet për këtë janë shumë, e shumë, e shumë, e shumë, po nuk është momenti për të ndalë. Ne tani nuk do të merremi me njerëz dhe hallet e njerëzve. Ne do të merremi me vetë tona. Se një për problemeve tona që kemi ne sot është se gjithmonë merremi me njerëzit, analizojmë njerëzit çka hallesh kanë problemesh, ndërkohë që ndoshta edhe në mesin e muslimanëve ka prej aty në njerëzve që shejtani i ka marrë pushtetin e zemrës, pavarësisht sa i mund të ketë disa punë të islamit, pavarësisht sa i bën disa vepra të islamit, mirë po ja ka marrë pushtetin e brendshëm shejtani i mallkuar. Ndoshta jo plotësisht, po një pjesë të kështjellës ja ka marrë. Thjesht e ka izoluar në gjysmën e kështjellës apo në çerekun e kështjellës. Për këtë arsye çuditësh ndonjëherë kur shef musliman, po që njëkohësisht shef edhe një ngjyrim tjetër që jeton bashkë me muslimanin. E kjo është problem me fjalë. Kjo drekon se diçka prej nesh ka përfunduar në pushtetin e dikujt tjetër, për këtë arsye dhe duhet të jemi të kujdesshëm. Ta mbrosh veten tënde dhe të mbrosh kështjellën e zemrës nga çdo rrugë, ta bllokosh ose ti bllokosh çdo rrugë që i lejon shejtanit të dëpërtojë në këtë zemër. Normalisht që zemra funksionon jo thjesht metaforikisht, por realisht zemra funksionon me dyer dhe portat në dha. Dhe në momentin që këto dyer dhe porta do të rinë të paruajtura dhe të pambrojtura, atëherë do të kesh probleme. Dhe ne jemi dëshmitar të faktit se si shejtani, ky armiku që ka zënë e ka ngritur një kamping për ballë kështjellës zemrës, asnjëherë nuk rend së heshturi. Gjithmonë e kënë punë, gjithmonë e kënë aktiv. Kur ka fillu kjo aktivitet i këti armiku, që është në momentin kur njeriu ishte balt, thjesht ishte bosi skulptur, si statuj, pa akoma nuk funksionon të si njeri. Qysh në atë ko, shejtani dhe dreqi i mallkuar, ka thënë që unë këtë krijesën do të humë. Do të devijoj. Dhe është betu në Zotë që unë kam për të humë njëri ju. Për këtë arsye e gjendë në njëherë njëri ju, në çështjet më elementare dhe esenciale të besimit ti, e godet shejtani mallkuar. Vjen një moment dhe thotë, po jo, po Zotë, po si është Zotë, po e ke përsysh, po si mund tjetë Zotë, po hajtë jërë, është më i modhi, po si është, si rrinë, kur qyshë tek, në çështjet që janë esenciale në besimin ngacmon njeriu dhe mundohet të fusi vezvese që si e si ta devijoj. Çështjet më të rëndësishme të fes njeriu të vjen dhe prezanton, për shembull namaz. A ka gjë më të rëndësishme për besimtarin se namazi i tij? S'ka. Ai namaz ka një racë të caktuar shejtanësh që merren vetëm me namazet e njerëzve. Raca hinzeb quhet. Kjo racë ka punë vetëm me namazin. Kush futet namaz, vjen, funksionon.
Atëherë ne duhet bllokojmë të gjitha rrugët që i lejojnë këtij armiku që mos depërtojë në zemrat tona. Kush janë rrugët? Le t'i përmendim, dhe kjo do t'jetë tematika e sotme, insha Allahu Teala. Rruga e parë është ignoranca. Situata më e përshtatshme, ambienti dhe mjedisi më i përshtatshëm që iblisi, dreqi, shejtani, të marri pushtet mbi zemrat e njerëzve është kush? Ignoranca. Njëri prej dietarëve thotë shembulli i ignorancës për zemrën dhe pushtetin e zemrës është shembulli një kështjelle e cila është ndriçuar nga dritat rreth për qark. Kur ka dritat forta, çdo detaj që mund të lëvizë rreth kështjellës, çfarë ndodh? Vjetër e ngarohet apo nuk vjetër? Apo jo? Si kur një kafsht kaloj aty drejti, me njëherë të rriqet vëmendja, sepse vjetër e me njëherë. Në momentin që këto drita do të fiken, që do të ndodhi? Bëhet errësirë. Dhe në momentin që bëhet errësirë, armiku e ka më të lehtë dhe bërtoj, apo e ka më të vështirë? Shumë më të lehtë. Atëherë drita e zemrës dhe drita e kësaj kështjelli është drita e dijes. Sa më ndriçuar, sa më ndriçuar të jetë besimtari me dritën e dijes, aq më të vështirë ka shejtani të depërtojë. Dhe sa më larg dritës së dijes, aq më të lehtë e ka shejtani për të depërtuar në zemrën e njeriu e si pasoj për të marrë pushtetin. Unë nuk do të flas tani rëndësia e dijes në Islam, e argumentet e dijes, nuk është momenti këtu për të folur për dijen. Ne po flasim se duhet bllokuar rruga. Rruga kush është? Rruga numër 1. Rruga numër 1 që ai ndjek është rruga e ignorancës. Pra nëse ka ignorancë, ai prezanton, jo vetëm që prezanton, pa merr pushtet, jo vetëm që merr pushtet, po e rrotullon njeriu si doja ai. Atëherë zgjidhja kush është? Dija dhe kërkimi i dijes. Për këtë arsye, primare në këtë fe është kush? Studimi, leximi, mësimi dhe jo vetëm kaq kuptimi i fesë. Kuptimi i fesë. Normalisht ka dallim mes mësimit të fesë dhe kuptimit të fesë. Mes leximit dhe studimit dhe ulumtimit dhe kuptimit. Për këtë arsye dhe pejgamberi i Zotit sa osem, kur lutej për ndokën, nuk i thoshte, nuk lutej duke thënë, o Zot, mësoje. Po thoshte, o Zot, mundësoj të kuptoj fenë. Për këtë arsye dhe pejgamberi sa osem tha, me yuridillahu bihi khairan, yufaqihuhu fid-din. Ati njeriu që Zoti i don të mirën, i mundëson të kuptoj fenë e ti. Nuk tha i mundëson të mësoj Kuranin përmendësh, pavarësisht se mësimi Kuranin përmendësh ka sevap, është problem, e dihet çfarë ndodh me hafizin i cili ka punuar me Kuranin ditën e gjykimit. Nuk tha ati njeriu që Zoti i don të mirën, i mundëson të mësoj Buhariun, Muslimin, Ebu Daudin, Tirmidhiun, Nesaiun dhe Ibn Majën, që janë referencat bazë të hadithit në Islam. Nuk tha i mundëson që të mësoj ligjet, jo, tha i mundëson të kuptoj fenë e ti, se gjithë esenca është në kuptimin e fesë. Dhe se dija është ajo që ne e kemi lançuar gjithmonë, ka thënë Zoti, Xhelle Xhelaluhu, ka thënë i dërguari i ti, sallallahu alajhi wasallam, në dritën e asaj që kanë kuptuar të parët tanë. Kjo është dija e vërtet islame. Rrugë tjetër, në përmjet cilës shejtani mallkuar mundohet të bërtoj tek zemra e besimtarit, është dyshimi. Dyshimi është i puna e mjegullës. Sa më e madhe tjetë, aq më të vështirë ka një ju, dallimin e sendeve, dallimin e rrugës. Kur ka një mjegull të dendur, mund të ecësh me shpejtësi në krah për shembull? S'mund të ecësh, pse? Se nga moment në moment del nga kjo botë në ahiret. Për i kthes, del nga dynjaja në ahiret. Çfarë do të bësh në raste të tilla? Ti nezësh ato dritat e mjegullës, jo vetëm kaq, po të ecësh nga dal, edhe mundësisht të rish nga krahu i kujt, nga krahu më i sigurt,
edhe pastaj të ecësh me qetësi. Kjo duhet jetë sjellja e besimtarit me dyshimet, kur përballet me to. Të mundohet t'i largoj, të mundohet t'i hedhim mbas shpine. Se ka disa dyshime të cilat thjesht të pengojnë, të majnë peng. Dhe normalisht që sa më shumë njeriu thellohet në dijet dhe në shkencat e islamit, aq më të lehtë e ka për të dalë nga bota e dyshimeve dhe iluzioneve. Dhe sa më larg dijes, prapë u kthim tek e para, njeriu aq më shpejt bjerë pre e kujt e dyshimeve dhe iluzioneve. Për këtë arsye, për shembull, i gjen dy persona, ju vjen i njëjti dyshim. Për të njëjtin dyshim, njëri forcohet më shumë në fe, dhe për të njëjtin dyshim tjetri mund të lejë namazin. Është e njëjta mesela, i njëjti problem. Pse? Sepse i pari di si ti përgjigjet, ndërsa i dyti nuk e ka përgatitjen e duhur, e si pasoj, njëri forcohet edhe më shumë në fe, kurse tjetri, si pasoj ignorancës ti del nga feja. Për këtë arsye kam vazhduar një shembull, thotë shejtani po jep të mësim pasuesve të tij. Edhe po ju tregon të rrezikun e një dietari dhe hiç rrezikun dhe jo rrezikshmërinë e një njeriu i cili adhuron shumë, po nuk është i ditur. Sepse po jankoheshin nxënësit e iblisit, po i thoshin me adhuruesit e Allahut e kemi keq punën, kurse ky thoshte jo. Keq puna është me ata që janë të ditur. E rëndësishme nuk e bindën nxënësit dhe tha hajde t'ju çojë në një mësim praktik. Nga teoria në praktik, i mori dhe i çoi tek njëri i cili kishte vite të tëra adhurues i njohur. Hapet dera, selam aleikum, tha. Pa, i tha, hajër, aleikum selam. Si kini punën? Tha, kina i pyti, i tha. Tha, ha, hajër. Tha, orë gjithë kjo botë, tha, që Zoti më të ka kriju, tha. A ka mundësi me e futë Zoti gjithë këtë botë me i vezë? Në i kokër vezë? U me nuk ju shkreti, tha. Se tha me i vezë, tha, po i tha, me i vezë. Tha, ja, tha, s'ka mu si, tha, gjithë si të afusë me i vezë. Shumë falim ne, tha, shnet. A e morat vesh, tha, këj vetëm me këtë fjallë që tha, doli prej feje. Pse se dyshon me fuqinë e Zotit. Adin të shkëm diku tjetër, tha, tani. Bin derës, dela i hoxha, thot, kishim një pytje. Tha, po, o, tha, gjithë këtë botë, tha, që Zotit ka kryu, ka që modhe, madhështore, ku dëgjone, tjere, tjere. A ka mundësi, tha, të Zotit të fusin një kokër vezë? Tha, Zotit ka mundësi të bëjë këtë punë, tha, po, ty ka përfut në gjehenem, që ke dyshim në fushin e Zotit. Edhe u largun, u këthyn prap në klasë, e morat vesh, tha, që do të thot, t'jesh i ditur dhe t'jesh ignorant. Kjo të regohet si tregim dhe si ngjarje, nuk është problem se ka zinxhir transmetimi apo nuk ka zinxhir transmetimi. Amo kjo të regon realitetin e kujt e fuqisë së dijes për të dalë nga situatat. Dhe mungesa e sajt bën që ti të mbesësh në lloc. Në disa pyetje për shembull që mund të jenë thjesht shumë të thjeshta për një besimtar për të përgjigjë. Dhe shumë vështira për një tjetër, për shembull nuk e di, ama merr kush për keq t'ia vë njëonit gishtin dhe t'i bëj pyetje për shemb, nga këto pyetje të vështira. Kush del vullnetar, thotë ma bë mua atë pyetje. Katë dytë. Jonit. Selam aleikum. Tani një pyetje. Njerëzit nga Ademi dhe Havaja si janë shtuar? Janë shtuar? A dihet? Linë të qift, një djarë dhe një vajzë. Apo jo? Pastaj, si u boshtini i njerëzimit? He? Si? Linë të barku i parë, qunë gocë. Linë të barku i dytë, qunë gocë. Sa u bonë? 4. Si bëhe martesa? Se të qtoj njerëzimi? E kryqëzuar. Apo jo? Dhe e këtu jemi në regullë gjithë. Në gjuhën e sotme, i bie që të martohi kush? Me kë? Si që një gjajtë?
s'ke faj se jenë katë dytë. Jenë katë dytë. Kalojmë katë parë. Kush është vullnetar të më japë përgjigjen? Një? Okej, okay, këtë vëllaj, se gemin? Klodi, mirë. Atë e bie Klodi që të martohi kush? Lot, motër me vëllaj. Tanë ju kam i pytje për ty. Si ka mundësi që Zotit lejoj martesën e vëllajt me motërën? Kjo ishte një përgjigje. Kush mje përgjigje tjetër? Ka vullnetar? Po? Ka në përgjigje tjetër? Jo, nëjtë kishe përgjigje ti? Ha? Si e pëdot përgjigje? Po? Mi e pëse nuk i boni 10 të ndryshëm? Atëherë përgjigje ishte ajo që dha Klodi. Përgjigja kush ishte? Është ai i cili vendos ligjet. Besimtari sa thjesht e ka gjoksin, se keti kur e jep këtë përgjigje? A akull fare. As tronditet, as nuk lëviz as i gjok të brenda. Pse? Zoti vendosi ligjin. Në atë kohë e lejoj. Mas i mbaroj nevoja, e ndaloj. La jus elu amma je fal, wa hum jus elu. Zoti nuk pyetet për atë që ai vendos si ligj. Është ligjvënës. Ligjvënësi nuk pyetet. Ndërsa ne do të pyetemi sa e kemi zbatuar ligjin. E qartë? Ky ishte një rast, por ke shumë raste të tilla që dikush nga armiqtë e Islamit mund të të kap, mund të hedhë ty dyshim dhe si pasojë këtij dyshimi, ty o të shtohet besimi më fort dhe dashuria për Allahun dhe dërguarin e tij. Ose mund filloj këtë dyshimit punoj pa kuptuar. Ti kujton se muri është në regull, mirë për faktikisht ka fillu një qarje aty, vetëm kërvi një moment që muri bjen to. Atëherë, rruga e dytë është dyshimi, mbjellja e dyshimive. Kush e ka kryu qjellin, iblisit i e përgjigjen thot Allahu. Kush e ka kryuar tokat, iblisit i e përgjigjen thot Allahu. Iblisit, ta sill mendje. Pastaj vjen një moment thot, po mi po Zotin, pa Allahun, kush e krijoi? Nëse gjitha këta Allahu, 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 pa Allahun. Ha? Atëherë, ne themi Allahu është ai cili ka krijuar, sepse ai është Zoti. Sepse po të hapshim rrugën kësaj dere, dilshim në rrethin vicioz i cili nuk ka asnjëherë fund. E rëndësishme, rruga e tretë që ndjek është kush? Epshet, dëshira, tekat, qefet. Cilat e bën njeriu që të verbohet. Le të themi edhe njëherë të kështjella për cilën po flisnim në fillim. Një kështjellë e cila ka roje, e cila ka dritat, i ka gjitha gjërat ndezura. Mirë, po çfarë ndodhi? Ndodhi që ata që janë lënë për të ruajtur kështjellën kanë qelluar të verbër. Edhe shurd me mec, njëkohësisht. A është kjo zgjedhje e duhur për të mbrojtur një kështjell? Nuk është zgjedhje e duhur. Ti i ke të gjitha aparaturat, ti i ke të gjitha kamrat, mirë po mbikëqyrësit të kësaj pune i ke lënë shurdh me mec dhe të verbër. Atëherë koha e mrekullive ka vdekur, që ai të kuptoj se ku është armiku, çunajër, mrekullisht. Apo jo? Atëherë epshet, ose më mirë me thënë tekat, dëshirat, qefet, qofse njëri ju i ndjek ku të jenë, atëherë është verbuar, verbohet. Dhe mund bëhet se bep kjo punë që njeriu t'i hapi rrugën drejtit, e drejtit marrë pushtet mbi zemrën e tij, mbi shpirtin e tij, e si pasoj të shohësh dhe të dëgjosh çuditëra.
Dhe normalisht nëse doni me pas se ç'bën epshi me njeriu, dhe në momentin që epshi merr pushtet, e si pasoj dreqi merr pushtet me njeriu, hap çdo kanal televiziv sonte dhe shif lajmet. Për të parë se ç'ndodh atëherë kur epshi bëhet udhëheqës, e si pasoj faktikisht ai nuk është udhëheqës, por është dreqi që ka marr pushtetin me njeriu. Rrugë tjetër që ndjek dreqi dhe shejtani për të marrë pushtet mbi njeriu është zemërimi. Zemërimi konsiderohet pija dhese, alkoli i zemrës. Është njësoj si kur të kesh lënë rojë mbi kështjellën, po i ke lënë tap. Është vështirë për të depërtuar një kështjellë të tillë apo është e lehtë? Kur janë rrojë të gjithë xurxull. Çfarë ndodh? Është e lehtë apo vështirë? Na kolla e fare, i çon dhe i faqore tjetër pa hap rrugën edhe të ul kokën biles. Për këtë arsye thuhet se i ka thënë shejtani Musait alayhisalatu wassalam, nëmërsh ne e dim shumë mirë shtatë feja jonë për zemërimin dhe për hidhërimin, apo jo, argument nga Kurani, nga Sunet. Ne kemi thënë që kjo nuk është momenti që ne do të flasim në detaje për këto gjëra. Për këtë arsye ngacmojmë në një argument kështu interesant, i ka thënë shejtani Iblisi, i ka thënë Musait alayhisalam, i ka thënë ne lozim me njeriu, siç lozë fëmia me topin kur ai është i zemëruar. Për këtë arsye kanë thënë, nëse do që të dalësh nga hidhërimi dhe zemërimi, shko për para pasqyrës. Pse? Qa ndodh me njëri ju për zemrohet? Natyra e ti dhe struktura e ti, paraqitja e ti të ndryshon. Kështu që duke pa vetën tate, se si e transformu, kjo mund tjetë një shkak shumë rëndësishëm që ti, këthi e lojsh, normalisht, zgjidhja profetike, kush ka qenë, qa duhet më thonë? E udhu billahim në shejtan e rajim. Qa do të thotë kjo? Pse duhet me thonë e udhu billahim në shejtan e rajim? Do thotë se ka fillu të mori pushteta i. Në momenti që ti thua udhu billahim në shejtan e rajim, jam bëllë. Edhe i këthjelo ushtarët dhe e shofën se kush është armiku i vërtet. Një rrug tjetër që qonë në dorëzimin e pushtetit në duart e iblisit është lakmia. Lakmia. Argumenti, babain ton, Ademin a.s. edhe nënën ton, Havan, qëra i nëzori për gjenetit? Si e kishtë emin problemi që i nëzori për gjenetit? Lakmia. Zotja ju pa thone, kënë surën Taha, thua, këtu keni gjithë shka, këtu do tjetoni përjetësisht, as etja asuri, a u a tha Zotja këtë fjalë? Me gjithate, kërë i tha iblisi, o Adem, kush po fletë, o Adem, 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 kush jeti që tretë? Jam një këshillus. E si të besojëm të që ti e këshillus im, tha vallahi, unë jam këshillus i jatë. A, u betu në Zotë. U betu në Zotë. Pa haj, tha, a e ditha kush është pema që ty do t'i japi për jetësinë, dhe pasuri që nuk do të harxohet kur, subhanallah, pa Zotë i pa thonë e ke për jetësin tu, Zotë i pa thonë që këtu s'do të vush për asë gjo, mi pa ishte natyrë në njëriut, kjo punë, i tha po, ma thuj, ajo pema, atër Ademi u vënë dilemë, mes pemës dhe kujt, për jetësis, mes pemës dhe kujt, pasurisë pashtershme, dhe urdhit Zotit, mos Adem, këtu ke gjithë shka, këtu do t'jesh përjetësisht, këtu nuk do t'mungoj asgjë, subhanallah, o Adem, po, vallahi, për Zotin, ta kam me sinceritet, au, dyherë, po i betohet, o Adem, po pse bon një ju i shkelje, nuk do t'thot se, del nga dashuria e Zotit.
Ora, mas pa mashtron, për Zotin nuk pa të mashtroj. Për këtë arsye, kur vjen në njëri dhe thot në jaber, thot, ti thua, me vërtet, vallaj bilahi, po mos e merë, por e çdo kush i betohet vallaj bilahi, a e mund tjetë shumë i sinqert në fjallën që thot, mirë pa atë e ka gënjë dikush tjetë për shemë. Kështë që fjalla vallaj bilahi, a, kur dikush betohet në Zot, për Zotin, nuk është vërtetim. A i mund besoj sa ashtu është e vërteta, ndërkohë që e vërteta mund tjetë këtë diçka tjetër. Edhe Ademi alesem, disa herë që këj po betohin Zot, tha Ademi, e pa mirë, tha tani. A e mendon të e valë Ademi se mund të kishtë në i gjales, në i kryes, që betohin Zot rejshëm, kur nuk i shkon të në mendë. Edhe shkoj ke Pema, edhe e dini pas të historinë. Kush ishte problemi? Lakmia. Rrugë tjetër që çon ndorzimin e pushtetit në duart e dreqit është smira. Smira, hasedi, zilia. Në momentin që njëri ka zili dhe ka smir, verbohet. Allahu na ruaj. Nuk sheh asgjë. Mëkati i parë në qije, kush ka qenë? Mëkati i hasedit. Iblisi gjithë këtë punë që boni me Ademin, e boni në emër të kujt. Në emër të kujt e boni? Në emër të smirës dhe hasedit, zilis që kishte për Ademin, alejsalatu selam. Mirë pa hasedit dhe smira, ka i problem, nëse do të flasim në punët e shpirtit dhe të zemrës. Hasedit dhe smira, ta djek kalan nga brënda. Zakonisht, ata që vendosën një kala, mundohen që gjërat e rëndësishme të jetës t'i kenë të, kush ma thot, të siguruara, që do thot uj, s'kan probleme, s'duhet kenë probleme me ujin, s'duhet kenë probleme me drithin, me ushqimin, s'duhet, disa probleme nuk duhet i kenë, sepse po t'i kenë këto probleme, do t'vi një moment, do n'uj, janë tha puset burimet aty brënda, flamurin e bardhë, edhe e dërzojnë. Hasedi ka një problem shumë të madhë. Hasedi në kështjelën e zemrës është i puna e kujt me i vu flakën nga mrena. Qa të të nodhë nëse bjerë flakën në një kështjelë? Qa të të nodhë me njerëzit që janë në atë kështjelë? Qa të të nodhë? Në fillim të dorëzohen. Por në momentin që dorëzohen, kush do të marri? Armiku. Atëherë zilia është zjarri brenda në kështjellë. Atëherë nëse do me ruajt kështjellën tate, ruaje zemrën tate prej hasedit dhe smirës. Sepse kanë thënë nuk ka sëmundje më të drejtë se sa hasedi. Pse? Kanë thënë se fillon me personin përpara. Ai që ka haset i pari që vuan prej hasedit, kush është? Njeriu që ka haset. Ai dëmtohet i pari. Përpara se mund të dëmtohet njeriu që ka haset mbi të ti, e vuan. Njeriu që ka haset kalon depresion, njeriu që ka haset kalon stres, njeriu që ka haset fillojnë dhe i bin flokët, njeriu që ka haset bëhet me diabet, njeriu që ka haset i shpifen X dhe Y prej smundjeve të pashërueshme. Sepse nuk e lën zilia. Prishen ekulibrat e brëndshëm, pankreasi nuk funksionon regull, mëlqia nuk funksionon regull, kjo nuk funksionon regull. Një për problemeve që qon, është te ngopja e përhershme. Se me thonë ngopja, faktikisht në për librat e dietarëve nuk e gjen te ngopjen. Dhe unë po i bëj çik rregullim. Ato thon ngopja e përhershme. Nëse je gjithmonë i ngopur, kanë thonë ke bën një shkak që shejtani të marrë pushtet. Po pse? Çfarë problemi ka? Unë nuk po e përmend ngopja, po them te ngopja. Sepse faktikisht nuk ka në i kufi të qartë që mund daloj ngopje nga te ngopja. Po mirë ku është problemin që ofse një ju do të ketë këtë problem. Problemi kanë thënë është se
njëri i cili është sprovuar me ngopjen vazhdimisht, nuk ndikohet nga argumentet. Nuk ndikohet nga argumentet. Një, dy, dembeloset nga adhurimi. Tre, i humbet mëshira. Katër, e sulmojnë smundjet. Pesë, i ikën frika ndaj Zotit. Gjashtë, dembeloset nga adhurimet. Shqip Ramazoni. Argumenti më i fortë për këtë është kush Ramazoni. Pash iftar mirë. Si duket vetja në të ravi. Sa e zgjati mërmuri dhe. Me sina në qabë mërmuri. Kjo faktikisht nuk ka faj, ka drejt. Pse? Një iftar normalisht ku dhe jabë efekt në këtë ravija. A mërë po të hash një iftar të letë, ke provu në herë që të hash iftar të letë, ka ftu të kush për iftar, për i shkreti, nuk është se ka pas shumë dhe ka hongër letë. Si ke qenë atë dite për namaz të ravije? Masha Allah. Se ke pas problem. Apo nuk është kështu. Kur je i te ngopur, dhe është hoxha duke fëllë për xhenetin, për xhehenemin, bon për shtypje? Zbon për shtypje. A më kur je, si që jeta një sot mësim, për shemë, që ka hongër drek, në orën 12, për shemë, apo në orën 1, apo në orën 2, a flitet diçka për xhenetin, për shemë, je shumë me përqendruar. Jo vetëm kaq, po kur je i lehtë për vete dhe i flet dikujt, ndikon tek ai, ai preket. Nëse të flet dikush, prekesh më një herë. A kur je xhurxhull, i te ngopur, sepse te ngopja është një lloj dehje. Ka thënë ngopja dhe te ngopja çon tek pasqyrat e logjikës dhe të arsyes mjegull. Nëse je përpara pasqyrës dhe pasqyra ka avull, ç'a duhet bësh që të shifesh? Ç'a duhet bësh? Fshish. Pasqyrat e arsyes në momentin që njëri është i sprovuar me ngopjen për herë, i ke gjithmonë me mjegull. Kështu që njëri u sheh, po nuk sheh qartë. Kurse ne themi të kundërtën, kur ngopim me çfarë themi, tani fillon të dallojmë fytyrat e njerëzve. Dhe faktikisht nëse njëri është i tejuritur, i fikën pasqyrat fare. Por problemi është nëse vazhdimisht sprovohet me te ngopjen, i rrin gjithmonë pasqyrat me avull. Për këtë arsye, pejgamberi sa kur foli për dallimin mes brezave të parë dhe brezave që do të vinë më vonë, çudi e madhe, apo jo? Një prej shenjave dalluese që pejgamberi ka përmend për brezat më të mirë, kush janë brezat më të mirë? Tre breza. Kush janë? Sahabët, brezi mrapa dhe brezi mrapa. Sa breza gjithsej? Tre. Dhe pejgamberi sa se po përmend virtytet e këtyre dhe virtytet e njerëzve që do të vinë më pas. Thotë, dhe mas tre brezave të parë, kush ka po shflet tani? Kush po flet tani? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Thotë, dhe mas tre brezave të parë, do të shfaqet mulla. A e njihni mullën? Kush quhet mull? Barku i madh. Pal. E ka përmend prej shenjave të keqes. Prej shenjave të keqes. Edhe logjikisht, dhe shkencërisht, gjithë problemi njëri ju e ka prej kujt, kur fillon të shfaqet mulla të kaj. Pse ajo mulla është hambar i kujt i problemeve. Nëse, nuk është momenti këto për të ndalur gjatë. Një prej rrugëve të iblisit është ngutja. Ngutja. Nëse një ngutet, i ka dhonë shoncin iblisit që të marri pushtet. Për këtë arsye thot Zoti në Kur'an, wala tasta'jil lahum. Ose ngut. Ose ngut, s'ka ngutje. Ngutja nuk sjell asnjëherë hajër. Vetëm në një rast në Islam është lejuar ngutja. Kush do të dajë përgjigjen? Pa fol, vetëm thot ngrej dorën, ta di sa e din. Vetëm në një rast lejohet ngutja në Islam. Po? Kur?
Unë nuk i shof gjindë, vetëm njerëzit shof. Kështu që mos shif mrapa. Ja. Ha. Allahu të shpërblet. Vetëm në një rast lehot më ngut. Por është puna për të bo, punë të mira. Nëse është puna për të bo, punë të mira, mos të jamë se ka korë, por e bëj nesër, pas nesër. Ku e ke sigurin? Nëse është punë për punë të mira, ngutu. Boje sa më shpejt. Sepse nuk ka siguri. Ndërsa po që puna për gjona tjera, çdo gjë duhet me marrë me qetësi, duhet me marrë me butësi, duhet me marrë shtruar. Sa kohë kemi? Alhamdulillah. Mos siguria në lajme është një prej autostradave të iblisit për të marrë pushtetin tek njeriu, jo rrugëve, po prej autostradave. Me shumë korsi. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh ka urdhëruar në Kur'an që njeriu të sigurohet nga lajmi që i vjen. Duke parë dy gjëra, vërtetësinë e lajmësit, pra sa i ky lajmësi, sa i sigurt është, dhe e dyta, përveç personit duhet me parë dhe burimin e lajmit të tij, se ku mund të jetë shumë i mirë, shumë, po, në këtë rast ka bërë post atë telefonin e prishur. Dhe është fatkeqësi e madhe kur rolin e telefonit të prishur ta bëjnë muslimanët. Kështë problem shumë i madhë, pse? Sepse muslimani ka besueshmërinë brenda. E faktikisht Zotin nga ka mësu se jo, kjo të punë nuk duhet bërë. Ngrihet një dyshim, në bazë të këti dyshimi ngrihet një gjykim, dhe në bazë të gjykimi bëhet liber ndoshta, dhe kur kthehet në origjinë muhabetit, del se nuk është i vërtetë. Jo çdo kush që flet ka të drejtën të flas dhe jo çdo lajm që vjen mund të jetë i vërtetë. Për këtë arsye pejgamberi i Zotit sa sen tha, mjafton që njeriu të quhet tek Zoti gënjeshtar nëse thot çdo gjë që ja thon njerëzit. Nëse njeriu bëhet artopolant i asaj që i vjen, ky quhet gënjeshtar, dhe pavarësisht niyetit të tij apo të qëllimit të tij. Dhe fatkeqësisht, njerëzit që kanë zemrat e tyre smundje, i gjen ato përlanta të shpërndarjes së lajmeve të pasigurta. Allahu na ruaj. Prej rrugëve dhe mënyrave që shejtani merr pushtet në zemrën e njeriu është shpërdorimi. Në momentin që ka shpërdorim, do të thotë se i ke bërë gjitha shkaqet dhe arsyet që shejtanit marri pushtet. Do të kemi edhe një herë të kështjella. Nëse njerëzit që janë brenda në kështjell harxojnë pa kriter, hambarët e tyne thonë që nëse hahet si mbas regulave, harxohet si mbas regulave, këta njerëz në kështjell do të jetojnë 5 vjetë, pa merak. E në qëpë se këto e prishin regullin, që ndodhë? Ate që du të hargjojshin për 5 vjetë, të hargjojshin për 5 muaj. Sepse njëriju, njëriju, hargjon në bazë të asaj që a i ka për kulturë, jo në bazë të asaj që ka për nevojë. Sa i një barkë është, do të japë një shembul me disa prej bosave më të më dhe në Kinë dhe disa tregtarëve tjerë nga vendet e tjera. Tregon kjo personi që po më tregon të ngjarjen, uleshim thot në një drek ose në një darg, bosat kur flitet për bosat mëdhej, domethënë nuk bëhet fjalë për pronar dyqanësh, për bosat që kanë fabrika, prodhimi. Uleshim thot në drek aty, ne thot e mbushej tavolina në dy pjesë, 80% të tavolinës thot ishin ushqimet tona, me sallatra, me supra, me kudigjon, me të pjekura, me të djegura, me të thekura, me të zira, me të valuara, me të gjitha llojet, me fjalë. Dhe ky bosi i madh, bobi i madh, kishte një ose dy dhe shumëta tre pjata për para vetës. Përfundimi kush ishte faktikisht? Kush ishte përfundimi?
sa mbushej, ky do të merrte 1 kg ose 2 kg, edhe ky do të merrte 2 kg. Problemi ishte se ky këtë 2 kg në vetë merrte me lloj, dhe ajo që hidhe ishte 80% e asaj që kishte konsumuar. Ndërkohë që ai që merrte sa ky, po nuk hidhte zero. Hidhte zero. Për këtë arsye ka thënë Zoti, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Shpërdoruesit janë vëllezrit e djallit, vëllezërit e shejtanit. Allahu na ruaj. Po si janë vëllezërit e shejtanit? Shpërdorimi të bën vëlla me dreqin, vëlla për babë dhe për nonë. Po çdo të thot vëlla, kur vdes vëllai, kush e trashëgon? Vëllai. Allahu ta ka quajtur dreqin vëlla, nëse ti je për shpërdoruesve. Nuk ka thënë Islami që mos përdor të mirat që të ka thënë Zoti në këtë botë, absolutisht. Të mirat mund të përdosh pa merak fare. Pse mos ta kem makinën më të mirë? Ta kesh. Pse mos kem ushqimin më të mirë, më të përzgjedhur? Absolutisht nuk ka problem. Në momentin që kaloj nga kjo në shpërdorim, atëherë ke rënë në haram. Dhe kjo është ajo që Zoti i madh ka ndaluar. Ka dhe rrugë tjera që nëpërmjet cilave iblisi depërton tek njeriu, po ne inshallah taala do t'i plotësojmë edhe disa prej tyre mbas ezanit, se ka vajt koha e ezanit apo jo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Falënderojmë Allahun xhel xhelalu mirësi dhe begatitë e tij qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht që dreqi i mallkum, shejtani përdor shumë rrugë për të marrë pushtetin tek zemra e njeriu, dhe prej këtyre rrugëve është friksimi i njeriut me varfërim. E shejtanu janë i dokumul fakër. Shejtani ju frikson me ndjesin dhe ndjenjën e varfëris. Shë që gjenë njeriut të friksuar. Thotë Sufjan Thauri, nuk ka armë më të fuqishme shejtani që përdor kundër njeriu se sa friksimi i tij me varfërinë. Ndërkohë që i madhi Zot ka marrë përsi për çfarë? Furnizimin e njeriu. Dhe shumë probleme që ndodhin sot janë problemet e varfërimit, e friksimit me varfërim. Pse më i motër muslimane nuk e vendos hijabin? Thotë nuk e vendos hijabin se më heqin prej pune. Për shembull, si e ka emrin kjo? Friksimi me varfërim. Pse o vëlla musliman nuk i fal 5 vaktet në rregull kudo që je? Thotë jo, thotë se më heqin prej pune. Për shembull, friksimi me varfërim. Ky është problem shumë i madh. Nëse njëri friksohet varfërisë, do të thotë se ka kuptuar fjalën e Zotit: "Wa fis samai rizqukum." Në qiell e keni rizkun. Rizku vjen, furnizimi vjen prej kujt? Vjen prej qiellit. Pra prej Zotit madh. E ne kujtojmë se furnizimi na vjen nga zgjuarësia jonë, mençuria jonë, mënyra se si ne, ora është prej Zotit madh dhe pik. Pavarësisht se ne jemi të obliguar të bëjmë gjitha shkaqet dhe arsyet njerëzore për të arritur furnizimin e tjerë. Mirë po, përfundimisht furnizimi është ekskluzivitet i kujt? Ja Allahu xhelal xhelalu. A është për emrave të Allahut Er-Razzaq? Çdo thotë Er-Razzaq? Furnizuesi. Allahu tur. Mirë. Prej rrugëve që përdor iblisi i mallkuar në marrjen e pushtetit është pasimi i verbër i emrave. I emrave, fanatizmi mbas emrave, e kjo është problem shumë i madhë. Ne fanatizmin duhet a kemi mbas kujt, mbas vërtetës, mbas argumentit, ka thënë Zoti, ka thënë i dërguar i ti, sallallahu, kanë thënë të parët, kjo është argumentin islam. Ndërkohë që njerëzit, emrat dhe mbi emrat, janë të gabushëm apo të pagabushëm. Të gabushëm. Po si ka mundësi? Po ka mundësi, mërë zotëni.
sepse i pagabushëm është vetëm Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në çështjet e fesë dhe besimit. Ndërsa çdo kusht tjetër përveç ti ka mundësi të gabojë apo jo? Ka mundësi të gabojë. Dhe është mirësia e Zotit që Allahu xhalla xhelalu i ka lënë disa gabime për njerëzit. Pse? Sepse do të kishte problem shumë të madh pastaj. Dhe të besosh se ka njëri mbi sipërfaqen e tokës të pagabushëm ke probleme me besimin. Atëherë, fanatizmi mbas emrave, mbas titujve, mbas njerëzve, e si pasoj lënja mbas dore e të vërtetës, ky është problem shumë i madhë, dhe ky problem e bën shejtanin që të marri pushtet tek njeriu, sa që mund shkoj puna deri në atë fazë, për shkak që ka ndodhë kjo që unë do të them tani, të shkoj puna deri në atë fazë që hanefit mos të japin gocat e ty në shafiive. Ose shafit, mos të japin gocat e ty në hanefive. Allahu na ruaj. Shko puna deri në atë punë që ti thu dikujt, or zotni, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këtë çështje. Po pse thot? Ai që na ka thonë neve nuk e ka ditë këtë hadith? Filani thot nuk e ka ditë këtë hadith? Pse u bënë ti më i mençur se Sheh Albani? Se Sheh Albani nuk e ka ditë këtë hadith, ha? Ti mashallah e ke gjetë, e ke zbuluar këtë hadith. Sepse ne ndonjëherë kur flasim për fanatizmin, themi fanatizmi mas me dhebeve. Ka dhe fanatizm të kësaj kohë. E kjo është problem shumë i madh. Ka dhe fanatizm pas hoxhallarve. E kjo është problem tjetër. Kur ne kemi guxim të themi, ka gabu Imam Ebu Hanife, kemi guximin të themi, në këtë çështje ka gabu. Kemi guxim të themi në këtë çështje, Ibn Taymija ka gabu. Kemi guxim të themi që në këtë çështje Sheh Albani ka gabu. Se mos thuaj që ka gabu Ahmeti. S'gabona, që problemi ka, gabu, që problemi ka? Gabon më vla. Se po mos t'gabon dhe Ahmedi, atër ti ke probleme me besimin dhe Ahmedi ka probleme me besimin. A, pavarësi sa i mundohet ma të dvetën që t'ja qëlloj nëse i friksohet Zotit, mirë për kjo nuk do të thotë se qëllimi ti për t'ja qëlluar të realizohet gjithmonë. Apo nuk është kështu? Ti duhet të kesh këtë besim, se po nuk e patë këtë besim, ke probleme. E qartë të lezën? Pra fanatizmi mbas emrave është problem dhe rrugë që shejtani qon, i hapë rrugët dhe dyrët shejtanit për debërtuar në zemën e njëriju. Ose, që ka të bëjmë këtë, është angazhimi i madhë me emrat dhe me titujt dhe lënja e përmbajtjes e gjërave, realitetit. Për shembull dikush ka kujtuar se po të kesh një titull X e ke fitu davan, je xhenetli. Por realisht ti mund ta kesh këtë titull, po në momentin që nuk i përmbahesh këtij titulli të bukur, ky titull nuk të shpëton në botën tjetër. Ti je i sigurt për Zotin. Për këtë arsye në një kaset e pyetën Sheh Albanin, i thanë, ishte një debat, kishin ardhur disa njerëz nga Emiratet e Bashkuara Arabe për ta pyetë etj. Ndër të tjera shehu thot, për këtë arsye thot, jo çdo kush që i thot vetes selefi, do të thotë se ka shpëtuar në botën tjetër. Sepse vetëm emërtimi me e quajt veten kështu nuk do të thotë se ke shpëtuar. Nëse ti je selefi me kuptimin që i përmbash çka ka thonë Zoti, çka ka thonë i dërguami sallallahu alajhi wasallam në hadithet e sakta, çka kanë thonë selefët të parë tan të mirë, dhe ndjek rrugën e dietarëve që ndjekën rrugën e tyre, atëherë ti je shpëtuar. Po mirë, nëse nuk i thu vetes selefi, a më i përmbahesh kësaj rruge? Ke shpëtuar botë tjetër apo jo? Ti nuk i thu vetes selefi, a më ti ecën, çka ka thon Zoti, çka ka thon pejgamberi, çka kanë thon të parët, çka ka thon dietarët që ndjekën rrugën e tyre? Ke shpëtuar botë tjetër apo jo? Ke shpëtuar? Po ti nuk i thu vetes selefi. Ka thon Sheh Albani, që po s'u quhet selefi. Mirë, na Sheh Albani, Allahu mëshiroft. Nuk është kushtet të ketë qëllu në çdo detaj të fjalëve të tij. Debat shumë i madh, duhet më uqujt apo s'duhet më uqujt? Ore, realisht ku je ti? Nëse je realisht halal të qoftë. Uqujte halal të qoftë se je duke i përmbajt. Nuk uqujte, po i përmbash halal të qoftë se ke shpëtu.
Amo në qofë se ti thu dhe e manë si parull, dhe kur të fusin në skaner, ti nuk rezulton i këtil, atëherë trofë që quhesh, vallaj nuk ka për të bëjë dobi në botën tjetër, pse quhesh me emërtime të bukura. Prej problemeve, ose prej mënyrave që shejtani i mallkuar ndjek për të marrë pushtetin tek njeriu, nëse janë dhe shumë pika të tjera, por ne do t'i lejmë inshallah taala dhe do t'i plotësojmë në mësimin e ardhshëm inshallah taala në mënyrë që mos marrim kohën nga ikameti. Kështu që inshallah taala do të vazhdojmë me këto pika në mënyrë që nëse kemi diçka për këtyn e problemeve, t'ia bllokojmë rrugën kujt? T'ia bllokojmë rrugën drejtit. Mos t'i japim pushtet mbi zemrat tona. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu shpërblet.